Po, Kosovë ditën e sotme, Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një takim të rëndësishëm me Josep Borrell, ku ka folur gjithashtu edhe për rajonin e Kosovën, procesin e dialogut midis Serbisë dhe Kosovës. Konferencë e nivelit të lartë sugjeron Rama, të dy liderët kokë më kokë derisa të gjenë një zgjidhje. A ka pasur një reagim nga Prishtina zyrtare në lidhje me këtë sugjerim të Kryeministrit Rama? Deri me tani lirë nuk kam pas se ka pas reagim konkretisht për kërkesa dhe Zodit Rama. Ne e dim që edhe vetë Zodit Kurti ka pas një bisedë telefonike me van der Leyen, ku normalisht temë kryesore ka qenë deeskalimi situatës atje, rikthimin e tavolinë e dialogut. Me gjitha nuk është se ka pas ndonjë reagim të Zodit, sa i përket deklaratave të Zodit Rama. Si që dim, Zodit Rama një gjithë tjile ka thënë edhe ditë me parë, për të thëmë drejten, deri me tani zyrtarë shtetërorë të Kosovës nuk është se kam pas reagim direkt sa i përket një ideje të tillë, po them që ka ardhur nga Zoti Rama. Megjithatë ajo çfarë kemi pa edhe kemi dëgjuar paktën edhe në intervistën edhe në për Euronews, ka qenë Zoti Sveca që paktën ja ka njohur, po them, e kontributin Zoti Rama sa i përket lirimit tre policëve. Procesit të lirimit të tre policëve të Kosovës, por të them drejtë nuk është se janë marrë shumë me pjesën e asaj se ose idenë e Zotit Rama që të ketë një lloj konference, ndoshta që do t'i përngjante konferenca Rambujes apo Dayton, në të cilën liderët do të qëndronin në sallë deri në gjetjen e zgjidhjes. Paktën jo direkt, ndoshta nuk është se ka pasur ndonjë reagim nga zyrtarët e shtetit të Kosovës. Qartë, Kosovë falenderoj shumë për gjitha informacionet e urojë gjithashtu punë të mbarë. Isha me Kosovë Gjocin, i cili deklaronte mbi situatën në veri të Kosovës në Mitrovicë dhe Gracani. Sot serbët janë mbledhur e kanë protestuar gjithashtu me pankarta për sugjeruar zgjidhjen për sa i përket konfliktit e tensionit aty.